Përshëndetje miq të mi të dashur. Ja ku po takohemi sërish. Edhe këtë ratë, si çdo herë tjetër, bëhuni gati që të mësoni, luani dhe argëtoheni pafund. Mirpo, se cilat janë temat për të cilat ne do të flasim këtë javë, unë ju ftoj që të ndjekim bashkë kryetitujt. Vajzat në fush. Yjet e ardhshme të futbollit. Përse qeshim? Si të ndërtojmë një anije prej letrës. Teston njohurit në quiz dhe gjegjës. Në këtë edicion të programit flutrues të fëmijëve, ne do të flasim për një nga sportet më të pëlqyera në mbar botën. Bëhet fjalë për futbollin. Në këtë rubrikë, unë i kam dy pyetje për ju. Cilat janë rregullat e futbollit dhe se a din vajzat të luajnë futboll? Për të dhënë përgjigjen këtyre dy pyetjeve, unë ju ftoj ta ndjekim bashkë rubrikën në vazhdim. Mirë se vini, miqtë mi, në një aventur emocionuese në botën e futbollit. Ky sport, kaq argëtues, ka një histori të pasur që daton prej shekujsh dhe ka mahnitur zemrat e miliona njerëzve në mbar botën. Nga fillimet e tij modeste e deri te stadiumet madhështore që shohim sot, futbolli ka evoluar në një nga sportet më të ndjekura dhe më të dashura në mbar botë. Dy ekipe me 11 lojtarë se cila synojnë të shënojnë gola duke kaluar topin në vijën e portës së kundërshtarit. Kujdes nga faullet, të cilat qojnë në gjuajtje të lira dhe penalti. Lojtarët duhet të qëndrojnë pas një linje imaginare duke siguruar një lojë të ndershme. Kartat shumëngjyrshe sjellin paralajmërime dhe dëbime për shkelje të rregullave. Ndeshja zhvillohet në dy pjesë, secila prej 45 minutash. Pra, përgatituni të befasoheni me botën e futbollit, ku golat, faullet dhe momentet magjike e pikturojnë fushën me shumë emocion. Së fundmi, pata kënaqësinë që të vizitoja një shkollë futbolli që mban emrin Dykoriku. Këtu, takova një grup vajzash të jashtëzakonshme dhe të talentuara që e duan me gjithë zemër lojen. Ato më folën për rrugëtimin e tyre në futboll, duke ndarë pasionin që ushqen dashurinë e tyre për sportin. A më tregon se ti pas ke luajt futboll, pas ke fillu me luajt futboll prej moshës 4 vjeqe, apo? Po më tregon si e zbulove talentin, sa që vogël, si e ke zbulu talentin? Në fillim, ja kom fillu në mahall, si gjithë. Tani më kanë dërgu në shkollë, më kanë shti me lujtë me djemë të klasës. Tani arsimtartë më kanë tregu që do të me vazhdu me lujtë me futbol, më së mundalë. Si reagoj njerëzit kur ti ju tregojnë që ushtronë futbol? Nuk e presin edhe se vajzë, tani ka shumë arsye që me ndalë, ama s'ku më ndalë kërë. Si balancon këto dyat, edhe shkollën edhe futbolin? Kur të kam kohë të lirë, luj futbol, kur e kam kohë në shkollë, shkoj në shkollë. Unë kisha dashur me marrë prej teje një mesazh për krejt shikues që ke. Mos më ndalë një kërë. Apo më tregon se si e nisë rrugëtimin tënd në futbol, çka të shtyri që me ardhe dhe me provu futbolin? Unë prej kërë kam qenë e vogël, kam luajt futbol, dëshiraja më konë gjithë me luajt për një ekip, edhe taj e kom po Dykorikun si klub që i ka nëpër për vojzat, edhe kom dosh më orë me provu. Pse e donë futbolin? Qka kem bëriti me mësu prej futbolit kështu në jetën të ndetë përdishme, si të shërben kjo një jetë ty? Fillimisht unë luaj se ma shumë të futbolin pëlqen komunikimi me vojzat, edhe në pëlqen bashkëpunimi me lojtarëve, edhe që kemë shtynë me lujtë. Po, unë për vajzat që dëshirojnë me lujtë futbol, unë kisha thonë që me lujtë futbol edhe mësë me ndollë kur, edhe me arritë ondrën e tyne. Këto sportiste të reja thyen stereotipat, duke dëshmuar se futbolin nuk është vetëm një lojë për djemët.
Në një bot, ku lojtarët meshku janë shpesh herë në qendër të vëmendjes, këto vajza të dy korrikut duan të kujtojnë të gjithve se futbolli nuk njeh ufi gjinor. Ato shfaqen aftësitë e tyre, ndan ëndrat e tyre dhe shprehën dashurinë e tyre për lojën e bukur, duke demonstruar se mund të luajnë po aq mirë sa meshkujt. A po më tregon pak për eksperiencën tënde, si u bashkan gjitë në një klub futbolli edhe si vendoset që me e marë rolin e portierës? Mas pare, eksperiencë është në kësa me mirë me provu. Kom pas qaf gjithë me lu futbol, amë nuk e ku menu kur pozitën ta me portiere. Mas pare, ja ku njës në fillim si lojtore. A më së është ma shumë që më ka bo për shtypje lojtore së portiere. Më trego pak edhe për këtë pjesën e ëndrave dhe dëshirave që te i keqë. Qka synën me arrit për mes futbolit? Kom qaf me mëri me mbrojt për Barcelonën. Qka janë karakteristika që duhet me izotru një portier ose një portiere e mirë që me mbrit dheri aty ku të për dëshira? Mas pari është fjallë për tjerve, mësë mundi ku, mas pari është shkje. Më kanë sa ma i koncentru më që të punën që e bënë, mësë mundi ku për kërkujt. Me pas komunikemi, komuniku lojtarët e tu, edhe nëse e bënë keq, nuk bënë mu dërzu. Dush më kam vetë e zoja e viti, për edhe nëse bënd diqka gabim, me përmisu që ato jo me shku me bo gabim e aprat. Cili është mesajji që e ke për gjitha vajzat dhe për gjithë fëmijët që na ndjekim për mes ekraneve? Qoft në raport me futbolin, po edhe mesajji kështë në përgjithsi që ti kem su prej përvojave tua? Krejt e kanë atutën që mja njës më dështojnë, a më pa e provu, nuk ndodhë sen. Ma mirë provëne, se ndodhë që arrim një dikën. Se qështu si jone, jëmë tut një anis, a më tash më shkën shumë mirë, edhe nuk i bi pishman që jëmë në kip, e si do më është në dekorek. Kom të regon se si e ke një struktimin tënë si futboliste? Kërë më konë me vogël, unë e kom lu në mahal, me mutën teme, tani mami jëmë ka thonë që përshkën me provu, tani këna gjithë dukur rikën ka po zojta dhe jëmë marë kom provu. Qëtëri është momenti më i ljumë të që e ke pasë në futbol prej, kur ke fillu e deri tash? Kroaci, këjna konë, këna lujtë, një këna shku deri në finale, edhe pëse këna në tonë venin e dytë, i këna mujtë shumë pështetë, kështë në konë shumë marritje për neve. Qëka ke për t'ju thënë gjitha tyre që kanë kësolle e komentesh në raport me vajza që lujtë futbol? Që vajzat pëm rrinë gati ma shumë të djendë. Bravo, cilja është ndrajote më e madhe sa i përket futbolit edhe në përgjithsi? Me më ri, sa më analë futbol edhe me lu për Barcelonën. Në sferën dinamike të futbolit, rëfimi i futbolisteve vihet në qendrë të vëmendjes, tek sa na rikujtojnë se mes emrave të famshëm botëror, shkëlqen emri i futbolistes Kosovare Aslani, një lojtare kyç, dikure Real Madridit dhe tani e Milanos. Duke përfaqësuar edhe rënjët e saj, Kosovën dhe Shqipërinë, Aslani qëndron si një figurë frymëzuese, duke treguar se gjinia nuk është pengesë për përsosmërinë në futboll. Duke festuar me lojtare si kosovare Aslani dhe të gjitha këto vajza të reja, që me vullnet dhe vrull ndjekin hapat e saj, ne e pranojmë apelin universal të futbollit dhe fuqinë e tij për të thyer barierat. Ndikimi i tyre shtrihet përtej fushës, duke lënë një trashëgëmi të qëndrueshme në lojën e bukur dhe duke hapur rrugën për një të ardhme më gjithëpërfshirëse. Këto vajza të reja të jashtëzakonshme, jo vetëm që na mahnitën me aftësitë e tyre, por na dhanë edhe disa këshilla të mrekullueshme. Kur mos keni frikë të provoni gjëra të reja, duke na inkurajuar t'i besojmë magjisë sonë. Mos i lejoni të tjerët t'ju demotivojnë, theksuan ato, duke na bërë thirrje që të besojmë tek vetja. Kur gjërat nuk shkojnë si pas planit, ato na kujtuan. Provo përsëri dhe përsëri. Dhe në fund, më e bukura. Kur mos ndaloni së bërjat që doni. Pra, le të vazhdojmë këtë aventurë futbolli, të armatosur me këto këshilla të mençura, gati për ta bërë udhëtimin ton të jashtëzakonshëm. Tani juftoj që të gjeni përgjigjen e gjegjëzës që kemi përzgjedhur për ju për këtë edicion. Kur i lidh, punës ja nisin, ndonë segurët shpesh i grisin, dhe kur lidhëzët u alirojmë, mbyllin sytë, gjumit ja shtrojmë. Këpucët.
Rubrika e fundores vazhdon të mbetet një nga më të preferuarat tuaja. Ashtu si çdo herë tjetër, edhe këtë javë, ne do t'ju mësojmë si të ndërtoni diçka të lehtë dhe të lezetshme prej letrës, që mund ta bëni edhe ju që na ndiqni përmes ekraneve. Ta ndjekim. E tani, ju ftoj që të gjeni përgjigjen e quizit për këtë edicion. Sa metra larg portës është pika e penaltis? 4 metra 6 metra 11 metra metra. E tani, erdhi koha për fjalët më të përmendura të këtij edicione. Futboll. Top. Stadium. Udhëtim. Gol. Lojtar. Arbitër. Tifoz.
Në vazhdim, në për ekranet tuaja do të shfaqet një imazh për të cilin ju keni kohë 1 minutë për t'i gjetur përgjigjen. Sa të shpejt jeni ju për ta bërë këtë. Ta ndjekim në vazhdim. Ikën edhe minutat e rezervuara për edicionin e sotëm. Sidoqoftë, unë me padurim pres që të takohemi përsëri javën në ardhshme në po të njëjtën kohë dhe në po të njëjtin vend. Kemi shumë gjëra interesante për të mësuar. Mirë po, deri të shtunën e ardhshme, mua më duhet ju përshëndes. Tëng, tëng!